Nuk e dim nëse do ta konsiderojmë çudi apo është një episod i radhës në telenovelën e politikës shqiptare, megjithatë është konsideruar pashmangshmërisht një lajm i mirë, edhe pse nuk është ndonjë bashkim i panatyrshëm siç propagandohet nga disa. Në fakt janë thjesht deputetë të dalë nga një italist që u kujtuan se çfarë duhet bëjnë për çfarë janë votuar nga publiku. Sorina Koti, deputete e Partisë Demokratike, është me ne në këtë mëngjes. Nuk besoj se është lista atyre që nuk shkuan te kjo mbledhje te 43-ja. Dhe gjithashtu, siç mund ta shihni në ekran, Genc Burimi është me ne. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesit. Zotë Burimi, e nisi me ju fillimisht. Intensifikimi i aksionit opozitar dhe një mesazh shpresë e ka cilësuar mbledhjen e djeshme në fakt zoti Berisha. Në gjykimin tuaj, çfarë do të sjellë kjo mbledhje? Është një prurje e jashtëzakonshme për grupin e Berishës, sepse gjëja kryesore që kjo mbledhje sjell është rivënia në rend të ditës, në pikën e parë të rendit të ditës së opozitës, vjedhja e zgjedhjeve. Poshtërsia, për mendimin tim, që po bënte dhe bën grupimi i Luzimbashës, është pikërisht ta kaloi në heshtje masakrën zgjedhore, si këtë të majit kaluar, po dhe të zgjedhje legislative. Me ardhjen tani në të bashkim forcash të bardit, nuk është vetëm Berisha tani që thotë që janë vjedhur zgjedhjet, por do të jetë edhe bardi. Kështu që kur Berisha se thuesh ti çepe gojen, sepse ti je non-grata, dhe ti s'ke të drejtë flasësh për zgjedhjet, një gjithësi mund të thotë me bardhit. Kjo është për mua arritja kryesore e bashkimit të tyre të grupeve. Më në fund do ketë një zë më të fuqishëm të opozitës për të kërkuar llogari çfarë u bë në datën 14 maj. Unë jam gazetar, si ashtu të seri juve, u bën 4 muaj, ende nuk kam të qartë sot nga drejtësia e vendit tim, nga faktori ndërkombëtar, nga OSB-ja, me gjithë dosjen e rënd të dorëzuar nga Berisha, e mira për e keqë këtë dosje, s'kam ende sot një qëndrim përfundimtar, zyrtar, çfarë u bë në zgjedhje. Kjo për shqiptarët është themeltare, sepse po arritëm ta zhbënim këtë, jo këtë farsë, por këtë mister me cilin duan ta mbështjellin atyre që interesojnë maskaradën e zgjedhjeve, atëherë bie edhe gjithë diskursi i djeshëm e pardjeshëm i Ramës, kur thotë që unë si jam përgjegjës, unë s'kam vjedhur dhe nuk jam pasuruar. Po sigurisht që je pasuruar. Pasurimi i një politikan nuk është thjesht të shtojë vilat, të shtojë pasurinë vetjake. Një pasurim politikanit është edhe vjedhja e zgjedhjeve, se me atë kësaj ai qëndron në pushtet dhe bën klientelizëm. Sot, kur dëgjojmë në për këto përgjime telefonike që shumë para të pista të padrejta ju janë dhënë oligarve, dhe këto para janë rikthyer prap në sistem me anë të blerjes së votave, është as më shumë dhe as më pak atë që denoncon Berisha. Atëherë, pse s'paku nebe na e ka përqendruar vëmendjen vetëm tek këto dosjet ekonomike, incineratorët, sterilizimi, dhe spaku nuk merret po ashtu deri tek destinacioni final i këtyre parave të vjedhura, që është vjedhja e votës. Pra këtu ne gjejmë meritën e bashkimit të tyre dy grupeve, që më në fund kjo çështje do vihet në rend të ditës. E kuptoj. Ndërkohë, zonja Koti, për ju kjo lëvizje politike si i ravizon palët? Besoj se ka qenë një lëvizje kërkuar prej kohësh tashmë. Ne kemi qenë në mbledhjen e grupit parlamentar. Ka qenë provokim në fakt që ju a bënin gati të gjitha palët, ha, pse zbashkoheni, pse zbashkoheni, pse zbashkoheni. Absolutisht, absolutisht. Ka qenë një provokim i vazhdueshëm. Duke u tentuar të thoshin që ju nuk e doni bashkimin pavarësisht se kini dalë në lokon e Partisë Demokratike, se në të vërtetë pjesa më e madhe e deputetëve të cilës janë te fortoria ishin të përjashtuar nga grupi parlamentar, do më ne zyrtarisht ishin shumë pak deputet në logon e Partisë Demokratike të atashuar me fortoren.
Kështu që ishte një presion jashtëzakonisht i madh që pse ne nuk bashkoheshim. Por që të bashkohemi duhet. Po ka pasur akuza për interesa personale edhe ndaj Berishës, Bardhit dhe kujdo tjetër. Absolutisht, absolutisht ka pasur sulme, ka, këto ditë mediat kanë bërë të vetën, i kanë nxjerrë të gjitha sulmet nga të dyja palët. Por unë besoj fort që dita e hënë me atë që ndodhi në parlament dhe ishim koshient të gjithë, ka qenë një veprim që Sharaki i Zotit Basha, ndoshta ajo ka qenë dhe nxitja që një pjesë deputetëve të cilët ishin skeptik nëse do duhet të bënim një mbledhje të përbashkët apo jo, ajo ka qenë dita vendimtare. Këtë gjë e mendoj, sepse duke u vetë shpallur kryetar grupi, një person i cili nuk ka bërë zgjedhje në parti, është vetë zgjedhur kryetar, vetë shpallet kryetar grupi dhe ne të gjithë atje me të qeshur, me brohoritje e dha mesazhin tonë si deputet Partisë Demokratike. Kjo ka qenë dhe nxitja, ndoshta si thua se ajo është këndia e fundit më pas që u pranua për të bërë një mbledhje të përbashkët. Kemi marrë mesazhe edhe pozitive dje dhe mesazhe negative, sepse nuk mund të themi që gjithçka është mirë me atë që ndodhi. Është mirë sepse duhet jemi të bashkuar përballë dramës dhe këtë jemi të vetëdijshëm. Kemi dy palë zgjedhje që e pam rezultatin, pavarësisht se grupimi i Foltores dhe unë brenda në të kemi bërë gjithçka për të sistemuar gjërat ose për të bashkuar me ata deputetë të cilët logjikonin pak më shumë se zoti Basha ose zoti Bardhi në atë kohë. Por duket që interesat brenda grupimit të Bashës dhe të Bardhit do jenë prishur edhe nuk e di të ta them për të pjesë. Por ajo që unë kam kërkuar personalisht dije, sepse në rast të parë mund të themi që ne jemi qytetarë të Partisë Demokratike, kemi dalë nën aleancën Partisë Demokratike, Aleanca për Ndryshim, do më kemi dhe aleatë të tanë dhe dije ishte për të falenderuar që ata e bënë pjesë në tavolinë. Mbi të gjitha, të gjithë deputetët që kanë dalë nga lista e 21-shit duhet të jenë pjesë e grupit parlamentar. Unë kam kërkuar që të merren hapa ligjor nga zoti Bardhi si kryetar grupi që është, të mos përjashtoj askënd dhe të mos ketë më të përjashtuar. Në Partinë Demokratike duhet të hiqet filozofia e të përjashtuarit dhe të hequrit nga lista. Do më në radhë të parë duhet të futen 10 deputetët të cilët janë hequr tashmë nga lista dhe të bëhen pjesë e grupit parlamentar. Por do duhet kohë, unë besoj se e shumë shpejt dhe kjo gjë do të zgjidhet. Por pa e parë këtë, sepse në fund fundit e gjithë kjo ndasi nisi për atë arsye, që zoti Berisha u përjashtua, deputetët e tjerë u përjashtuan, kishte shumë arsye që do ndodhen atje brenda. Tani të bashkohemi, pa gjetur zgjidhjen e shkakut që ndodhi e gjithë kjo, pasaj do themi prapë që po bëjmë farsën e radhës, po bëjmë atë spektakli ndaj qytetarëve, ndaj antarësisë, gjë që nuk është e drejtë, sepse në fund fundi demokratët këtu në bazë janë të gjithë bashkë dhe mezi prisnin që ne të bashkoheshim atje të gjenim gjuhën e përbashkët ku deputetët që kishin dalë nga lista e Partisë Demokratike të bënim mbledhje të përbashkëta, të bëjmë fushatat përbashkëta dhe në fund fundit të sjellin fitoren kësaj partie, sepse kemi 10 vjet në opozit, Rama sa vjen dhe po forcohet. Unë e falenderoj zotin Burimi për mesazhin që dha, dhe ajo është e vërtetë, sepse në fund fundit dokumentacioni që ne kemi dorëzuar për vjedhjen e votës, qoftë për 21-shin, qoftë për 14 majin, sot do të bëhen publike nga Partia Demokratike, do janë të ftuar deputetë, janë të ftuar shoqëri civile, mediat, dhe jam e bindur që sa më shumë ne ta dokumentojnë me prova që Rama i ka vjedhur dhe ta përforcojmë këtë gjë, sepse shumë shpejt do të vinë zgjedhjet e tjera. Besoj se kjo do të jetë arma jonë me fort betejës në parlament, në komisione, që patjetër që është beteja e radhës, por duke pasur numrin për ta votuar ta kalojnë çdo lloj ligji, por komisionet hetimore për të nxjerrë gjithë aferat e Ramës me bashkëpunëtorët e tij. Demokratët më në fund do shikojnë që opozita po përballet me Ramën. Nuk ka frikë të përballet, ashtu siç kemi përballur gjatë këtyre viteve, por kjo do ta distancoj Partinë Demokratike të rithemelimit, të vërtetën opozitën e vërtetë të rast, me grupimin e zotit Basha, të cilët kanë zgjedhur të heshtin, të distancohen nga ne. A keni pasur komunikime me eksponentë të grupit Basha, ata që kanë ngelur ata pak?
Kemi pasur në mënyrë të vazhdueshme, por duket që nuk ka një lloj bashkëpunimi ose tërheqje nga nisma e tyre. Ata tashmë janë konsoliduar atje te grupimi i Bashës, siç e pat edhe vet herën e fundit që kanë bërë një mbledhje kryesie, një mbledhje të kryetarëve. Mbaj mend një mbledhje zonja Koti që në atë mbledhje u kërcënuan deputet opozitës pasi u shan mirë. Kam parasysh të zonjën Tabaku e cila u shadhe nga fëmijët, të shi ti themi gjërat si që janë. Është e vërtet, do mënë situata zonjën Tabaku në gjenin time është distancuar nga grupimi Zotit Basha, por nuk është e është bashkuar me grupimin e rithemelimit. Që që ndoshta asa jo vetë nuk e ditë se ku ndodhet në këto momente. Por... Nga Amerikanë. Po nuk besoj se edhe ne jemi anti-amerikan, nuk është bërë në ndonjëri non grata nga ne përveç Zotit Berisha, pra të arsye që tashmë i di. Një kuriozitet për Burimin, si koleg Burimi, një pjesë e mediave, veçanërisht ato që janë më besniket ndaj qeverisë, ka nisur një fushatë të kundërt, nuk është hera parë që absolutisht kundërshtojnë strategjitë e tyre, por ato aq të dhemshura për një bashkim, tani më janë të shqetësuara për këtë bashkim. Disa nga ato kishin arritur në nivele absurde që s'kan bënë me etikën gazetareske, duke ofenduar edhe Berishën edhe Bardhin. Si mundet ky grupim, që është absolutisht, jo vetëm natural, po i vonuar në fakt, sepse për këtë janë votuar në 2021-in, që të dali nga njëta listë, si që ishte Alianca për Ndryshim, të mbrohen apo të komunikojnë me publikun pikërisht detyrën për cilën janë mandatuar nga votat e qytetarëve? Do të jenë në tre aspekte. Duhet në plan të parë, i duhet rikujtuar këtyre që i tallin, përqeshin, akuzojnë, se këta janë si mirëqarë, janë frikacak, sepse ishin të njëjtët që po ashtu dje denonconin dhe aleancën midis Berishës edhe Ilir Metës. Pra, sot e kuptohem që problemi tyre pas ka qenë aleanca e njëjtë djathë i Berishës me njëjtë majtë Ilir Metën. Problemi tyre kryesor është Sali Berisha. Kjo të rëgjën dhe gjithë. Pra, çdo hap në fuqizimin e Berishës është... Exakt. Pika parë duhet zhbër ky mit pikërisht duke u treguar të njëjtëve. Si do që t'jeni juve, çfarë do që të Berisha, do jeni gjithmonë smirqar, sepse edhe dje treguat, bekisht, Ilir Meta. Po sot, që Bardhi nuk është Ilir Meta. Që të thoni? Pra i natë e kemë Berishën. E dyta, duhet se zëbën ashtu si në Serbi në këtë moment, është shumë rëndësishme në Serbi dhe duhet dhe mediat e Shqipërit i japin dhe më tepër vëmendje. Në parlament e keni fjalën. Parlament sigurisht, plus shoqëria civile që filluar që prej vrasjes që ndodhi në fillim të verës në Serbi, pra duhet vazhdimisht sot pasi lloj kompleksi të kërkohet dorëheqja, largimi i Edi Ramës. Ndoshta jo deri në qeveri teknike, sepse aty si jam dakord me Berishën, duhen respektuar institucionet. Partia Socialiste është fituese me djedhur pas djedhur e dimi se njëshit, por nuk mund të vazhdojtë sot me këtë kryeministër, që që semi ka njëri kriminali ka duart me gjakë, këtë ka duart me parat të pisat të zhytura. Edhe pas pati djedhur vetë, që sot ky, në 110 vjetë, është qeverisja më e korruptuar e Shqipërisë. Kërkon të thotë që 110 vjetë kemi drejtësime të mirë, unë them kemi qeverisje më të korruptuar. Pra duhet Bardhi dhe Berisha sot të dalin në kundër sulm, të kërkojnë dorëheqjen e Ramës, të vihet Rama në pozicion mbrojtës. Ai sot po gagaris shumë, ai sot është i gjelbi plera, ai duhet të fshihet. Pra jam dakord në këto komisione tjera, por nuk do ngrenë peshë këto komisione. Mund bësh komision për patronazhistët, mund bësh komision për patronazhistët. Sepse në mbledhjen e dishme është diskutuar se do të ketë komisione hetimore për PPP-t, për patronazhistët, për korrupsionin qeveritar, kur ndërkohë këto kërkesa për komisione më herët janë refuzuar. Prandaj po them, si do arritë të dalin? Nuk e besoj. Unë kërkoj që të kalojë deri tek faza fundit fare, tek goli, edhe jo tek encet, edhe tek kërkimi i largimit të Edi Ramës. Dhe së treti,
Dhe së treti, duhet të vënë po ashtu tani presioni tek drejtësia shqiptare, edhe tek ajo ndërkombëtare, me bashkimin Basha Bardhi, përsa e përket një hetimi të vjedhjes së zgjedhjeve. Sepse nuk është normale sot, në Francë, në perëndim, drejtësia nuk e një drejtësi që merret me gjëra ekonomike, një drejtësi që merret me gjëra penale, një drejtësi që merret me zgjedhjet. Është një drejtësi. Spakun sot nuk e kanë dëgjuar, që kur është themeluar, të merret me fenomenin e vjedhjes së zgjedhjeve, e vetëm arritje në thonjza e spakut në këtë kuadër, çfarë është? Është arrestimi i Belerit. Pra gjithaj mal vjedhësh zgjedhësh në Shqipëri, shkon dhe pjell një kryebashkiak himare të arrestuar. Pra në këto tre gjë do t'i këshilloja dyqes Bardhi Basha. Pra dhe një përsa e përket bashkimit tyre, për shumë i mirë se bashkimi ta që në akuzonin për Berishën Metën, së dyti kërkim çdo ditë, çdo mëngjes, çdo darkë të largimit të Edi Ramës që është bërë turpi Shqipërisë, që po turpëron Shqipërinë, sepse nuk është parë kudo në Evropë, në botën perëndimore të qytetëruar, që çdo qeveri të ketë kaq numër të lartë ministrash hajduta dhe që shefi mos mbaj asnjë përgjegjësi, dhe së treti, presion mbi drejtësinë, qoftë edhe me një protest paqësorë të llojit Gandhi, me një sitting për para spakut, kur spaku do të thëras Edi Ramën, edhe përsa i përket atyre gjërave që janë bërë në përzgjedhje, duke përfshirë dhe patronazhistët. Pra, si jam dakord që këto tema të hidhen në parlament, sepse Rama e dimë për këto gjëra, por të lëkohet spakut sot, i vjet presion spakut, të interesohet më nga afër për Alish Berishet në zgjedhje. Në qartë. Ndërkohë, zonja Koti, lëvizja e djeshme duket se ka krijuar dy produkte jashtëzakonisht lëvërdishme për rithemelimin. E para, legjitimimin e rithemelimit, jo më si një interes personal apo hall personal i dikujt, por si një lëvizje politike. E dyta, një ekspozim i zotit Basha final, edhe nëpërmjet elementëve të atyre njerëzve që besuan se zoti Basha ishte pro-amerikani dhe zoti Berisha ishte anti-amerikani. Kjo është e vërtet. Koha tregoj që lëvizja e zotit Berisha ka qënë ndoshta më e drejta në momentin e dur, në kohën e dur, për të ringritur besimin ndaj demokratëve, sepse gjitha të arsia pothuajse në kuvendin e 11 dhjetorit dhe më pas me krijimin e degëve dhe rithemelimin në çdo qelist ose ringritjen e kësaj partie në çdo qelist ishte gjëja më e mirë që ne kemi bërë. Por unë dua të theksoj vetëm një gjë. Gjithë presionin që ne si deputet morëm në fillim kur u atashua me zotin Berisha si anti-amerikan, si anti-perëndimor, sepse po mbronim dikë që ishte non grata, pam që gjatë muajve të fundit, ky intensitet subi ishte shumë herë me jullë. Kjo të regonde që ka që një lëvizje politike për të asukmuar në zotin Berisha, me përshkak të pozicionimin non grata me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm ato, për gjithë deputetët të cilët e kishin ngritur tashmë, dhe ishin në bashkuar me zotin Berisha, por ata më në fund e kuptuan që forca është të rithemelimi, është atje ku janë antarët e partisë, është atje ku janë deputetët, pavarësisht se ne ishim pak në numra, nuk do të thotë që pesha jonë ishte e vogël, sepse këtë e vërtetuam me të gjitha proceset tona të brëndshme dhe me rezultatet e zgjedhjeve. Kështu që dhe grupimi zotit Bardhi, pavarësisht sepse mendonin që duke sulmuar zotin Berisha për shkak të pozicionimit non grata, do të fitonin pikë në sy të ndërkombëtarëve. Në fund ndërkombëtarët duan një lloj stabiliteti, të cilët ne kanë thënë gjithmonë hapur dhe në përtakimet tona. Duan një lloj stabiliteti politik përpara një stabiliteti demokratik. Gjë që e kemi kundërshtuar, nuk është drejtë, do të kesh një lloj stabiliteti politik dhe tani atë moshë zhoj gjë që sulmon demokracinë tonë të brendshme. Dhe me kalimin e kohës, dhe ndërkombëtarët e
po e kuptojnë dhe kanë kuptuar që në fund fundit çështjet tona të brendshme janë çështjet tona të brendshme. Ne mund të zgjidhim kryetar partie atë që duan më shumë antar, atë që ka peshën dhe forcën në teren, por zoti i Bardhi në këtë rast e shfrytëzoi dhe momentin me konfliktit me zotin Basha dhe u afrua tek ne. Madje dje zoti Leska i ka bërë dhe një koment shumë interesant duke i thënë zotit Bardhi që ju më në fund po e pranoni që ose duhet ta pranoni në fund fundit që kryetari është zoti Sali Berisha i rithemelimit dhe ju jeni kryetari i grupit të Partisë Demokratike. Kështu që indirekt është dhënë mesazhin që edhe ata do e pranojnë më në fund që rithemelimi ka peshën e vet. Unë besoj se edhe nga ana ligjore tashmë do të ketë zgjidhje sepse statuti jonë është në gjykatë, ankimimi që ka ardhur nga zoti Bardhi përsëri është në gjykatë, ndoshta do të ketë ndonjë tërheqje të ankimimit ose një fashitje të këtij sherrit tonë të brendshëm. Dërsa në lidhje me zotin Basha për gjithçka që ka bërë dhe vazhdon të bëjë, është dëmi më i madh që po i bëhet Partisë Demokratike ende, jo sepse ka peshë elektorale, por se për fat të keq po njihet nga institucionet zyrtare si kryetari i Partisë Demokratike, po njihet si drejtuesi kësaj forcë politike sepse ende ai figuron si kryetari i saj. Duke ditur gjithë rëmujën që ka kryer në këtë parti dhe me ngrirje, shkrirje të veta ose me dorëheqje, cilat nuk janë dorëheqje, por i kthehet përsëri si kryetar, nuk ka ndodhur kur në historinë politike që të dëgjohen ngjarje të tilla. Ndoshta është i vetmi politikan që do hyjë në histori jo vetëm të Shqipërisë, po edhe më gjerë për veprimet e tij antidemokratike dhe antiorganizuese brenda partisë së vet, por ndoshta lidhjet që ka me të majtën pa ditur gjëra konkrete, por me ato që dëgjojmë më shumë, do të jenë shumë më të forta se sa dashuria që ka për Partinë Demokratike dhe për ngritjen e saj. Ne jemi këtu, kemi dalë hapur me emrat tona, me figurën tonë. Gjithkush që ka dashur të na sulmoj, na ka sulmuar me ato që kemi dhe jemi të vërtetë në kauzat tona. Por duke që ajo ishte shumë i fshehtë në aferat e veta përderisa qëndron aq i heshtur në momentin që dhe vetë deputetët e tij ngrihen kundra tij në atë sallë të parlamentit që s'kishte ndodhur kur ndonjëherë që të dalin kundra të vetët dhe ai me qetësinë e tij rinte në një sallë të rrethuar nga demokratë, nga deputetët të Partisë Demokratike dhe nuk dënjonte të reagonte apo të thoshte edhe një fjalë të vetme. E qartë, zotë Burimi, për të vijuar diri diku bisedën ku e la edhe zonja Koti. Duke e falenderuar dhe zonja Koti se kam përshtypjen ka një angazhim. Të falenderojmë. Dhe ka lejen tonë. Falenderit. Zotë Burimi, vula në dorën e Bashës, sa problem bën në këtë moment, në këtë pikë pas kësaj mbledhje dhe një koment nëse është e mundur nga ana juaj edhe për ndryshimet ditën e djeshme në qeveri. Pardjen, mos ka. Po, sa po thalle nga deputetja, pikërisht, fatkeqësisht sot është Basha që njihet si përfaqësues zyrtar i Partisë Demokratike dhe rregulloja kryesore çfarë është? Është që Basha mund të hyjë në tratativa institucionale me Diramën për reformën. Kjo është themi më i pritshëm ky i këtij shtatori. Nuk është thashë. Kjo është kjo dhe prandaj për mua rritja kryesore kjo është që të vihet çështja e vjetës së zgjedhjeve në rend të ditës në mënyrë që të thuhet në kombëtarëve në këtë hallën juaj. Që do i lihet Ramës dhe Bashës të diskutojnë mbi fatin e zgjedhjeve të ardhshme pa pjesëmarrjen e pjesës kryesore të PD-s, Berisha Bardhi, që përfaqësojnë minimumi 2/3 e Partisë Reale Demokratike. Përndryshe, ata të dy, Rama dhe Basha, janë të aftë të bëjnë një reformë zgjedhore krejtësisht në tërësë tyre. Dhe prandaj duhet të reaguar gjithashtu që ata element në politikë që nuk kontestojnë zgjedhjet, si që është sot Basha, nuk mund të marrin monopolin e negocimit të reformës zgjedhore, sepse ata nuk do ngrejnë as edhe një problematikë.
Kurse viktimat e zgjedhjeve të fundit, pra Berisha, kjo duhet përja shokat nga reforma zgjedhore, pra për të përgjigjur dytë suaj, kjo është dëm i parë që bën Basha me rëmbimin e partisë të jetë i vetmi për të negocuar reformën zgjedhore dhe kjo duhet kontestuar me çdo mënyrë, qoftë siç e thash më parë, edhe duke bërë protest pajisore, jo vetëm përpara kryeministrit që largohet, por edhe përpara SPAK-ut. Pra mbrojtja e mirë është sulmi. Pasojat e tjera pastaj çfarë janë? Po mund të jetë shumëta sepse marrë financimeve sigurisht që dhe i kalojnë Bashës në aspektin dokumentar, në basë e zotaket ka që më kolaj tani. Për dy arsye, sepse ardhja e Bardhit, afrimin e tij me grupin Berishës, mund të ndikoj që Bardhi po ashtu të shkojë ai vetë në Strasburg, në Bruxelles, edhe të sensibilizoj eurodeputetës, e PPS, pa që po ndosë në Partinë Demokratike. Dhe së dyti, letra që mori Rama, dje par dje, nga grupë Partitë Popullore, për dosjen Beleri, nëse është shpërcjellur gjithësisht në media, por në këtë rast, në dosjen Beleri, Basha ka marrë krahun e Ramës. Të paktën Kreshnik Spahiu, që është numri 2, sot, për më njëmëndim pas Bashës, dhe njëherë kanë marrë, dhe kanë, janë rritur në katë tjeverisë në dosjen Beleri. Kështu që, nëse grupi PPE dhe tani kundra Ramës në dosjen Beleri, atë ky grup eurodeputetësh vjen në tezat e zotit Berisha që dosja Beleri duhet konsideruar në aspektin e saj etnik, por në aspektin e shtetit së drejtës. Pra, gjitha ato gjëra bëjnë që në fatorin ndërkombëtar, Basha zota të ketë aq kollaj sot, sa që e pati dje, me shkëputin e Bardhit. Pra duhet të zbën që ardhja e Bardhit të përdoret në të dy fusha dhe njëherë tek presioni më i madh tani përsa i përket vitit të zgjedhjeve, edhe tek një ndërkombëtarizim i krizës në PD për shkak të Bashës pranë eurodeputetëve të djathtë në Bruxelles ose në Strasburg. Një qartë, zoti Burimi, ndërkohë, një kuriozitet fundit të në fakt që lidhet edhe me pozicionin e zotit Rama në raport me zhvillimet në kampin e PD-s, tani më i ka mbetur një aleat si Basha pa vlerën e dikurshme dhe ndodhet përballë një formacioni më të koordinuar politik. Si do e konsideronin të pozicionin e Ramës edhe në dritën e një fuqizimi të dukshëm të Veliej dhe jo si aleat i tij? Nuk po duket se Velia është fuqizuar. Sinqerisht, Velia është... Ka pasur disa emra që burojnë nga, le të themi, klani i vjetër i Velijet. Jo vetëm Mazniku. E kuptoj, por që sido që të jetë, Velia i sot është në pozitën e Ametajt. Pra Ametaj u mbrojt nga Rama pra që kosa se hapë shumë gojën. Në momentin kur Ameta i shkon dhe provokon dhe i propozon Ramës të bëhet që të bëjë më mirë kryeministin dhe jo gjykatën, e pas se si u përshpejtua dhe pasaj kalendari ju dik me Ametajin. Pra, ka përshtypjen sot se Rama ka më impact të drejtësia si sa Velijaj. Kështu që nuk e besoj tezën e fuqizimit të Velijaj, të paktën po tim nga ana amerikanëve që vëzhgojnë situatën, mbase para disa kohësh e shikonin Veliajin si një joker të Ramës, sot pikërisht kjo është drama amerikanëve në thonjza, sepse nuk kanë tjetër challenger dhe Ramës, sepse shkuan amerikanët dhe dogjën kartën Berisha duke shpallur ngrata. Dhe kjo po bën që sot agonia e Ramës të zgjasë dhe s'po vjen fundi, sepse amerikanët sot nuk po shohin kujt mund t'ia lënë pushtetin. Mbasi ardhja e Bardhit në krahun e Berishës po tregon amerikanëve që ka ardhur momenti që ata të shikojnë gjërat që shumë e thjesht të bëjnë një aleancë me Partinë Reale Demokratike,
si sa të vazhdojnë Amerikanët shumë në kërkim të një mesie që do të dëmëtonë të Ramën, sepse nuk existon. Pra velia që do të ishe kjo mesi, nuk është më kartë për Amerikanët. Basha që me siguri këtë shpreson që në 2025 Amerikanët, duke patë një Berishën Gratë, një velia i të djegur, është ai që do të jetë në krye, por sot me të bashkim, ribashkim të pjesës së të PD-s, Basha përgjon që nuk është i aftë të federoj rreth vetës. Pra gjithnjë më shumë Amerikanëve po u se vjetë këtë konstatim i pavetueshëm që sot për sot në Shqipëri strumbullari i opozitës reale është Berisha. Dhe kjo tezë që hedh sot Basha që vjen të bën për të qeshur që ata janë euroatlantik dhe Berisha jo, është i paimagjinueshme. Në ka sot më euroatlantik në Shqipëri është krahu Berishës. Më kujton pak a shumë edhe pas tolerimit që i bëri grupit Bardhit. Në kuptimin pas gjetjes së pikave të përbashkëta. Do të bëj një paralel me filmin Oppenheimer që me babain e bombës atomike. Unë ola pam Barbie me thonë drejtën. Po e shikoni, edhe këtë kjo ndodhet sot në Shqipëri. Që të akuzosh Berishën që mos jetë euroatlantik, është si ata që akuzon në Oppenheimer që mos ishte domethënë shumë i dashur, shumë i dhën, shumë besnik ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në çfarë gjë që pasaj më vonë, do janë çmenduar. Pra sot dhe një herë duhet hequr këto mite që Berisha që ka ati amerikan, që grupi i tij që kanë që çfarë bashash një bunker nuk është fare kështu. Duhet parë që ndodh pashtu në SBA 24, sepse kjo mund të shkojë shumë gjëra me ndryshimin me një alternancë në SBA nuk është e thënë, domethënë që konsiderata ndaj Shqipërisë ndaj opozitës është e njëjta siç ka kjo administratë sot, por mendoj unë që sot opozita është në rrugë të mbar. Kjo ndjollje e djeshmja, pra ky bashkim i dy grupeve është një rrisi e jashtëzakonshme në momentin mjaft të duhur, momentin kur sot Rama është fare dobësuar dhe momentin kur Basha sot është, si që them, kam një imazh për të, si një general i industrisë të vdekur, pra ka marrë titull general kryetari i PD-s, por nuk ka mbrapa këmbësori, nuk ka mbrapa ushtar. E qartë, Zbulimi, zhvillim e djatë pa fund me. Shohim se çdo ndodh. Ju faleminderit. Falenderojmë.